përshëndes dhe ju urojmë se ardhe në News 24. Nuk kemi vazhdon dhe jemi takuar në një tjetër puntat ku do të jemi live në këtë studio deri në orën 16:20, ku do të kemi tre pjesë të ndara të këtij emisioni. Dhe në pjesën e parë do të bëjmë një diskutim që ma do mendja se cili prej nesh e çon ndonjëherë në përmend, që në momentin e parë që është duke kërkuar punë, ne duam të dim se kush e drejton kompaninë apo institucionin, kush është shefi apo shefja, pse jo të marrim informacione për të, si është në marrëdhënie pune, a është një punë që ne do të ndihemi komod, do të vlerësohemi, do të motivohemi e tjerë e tjerë. Dhe thuhet që shpesh herë dita jo nis ashtu si është humori i ti apo i saj. Sa herë na ndodh të themi mos shkota dakord, sose nuk është në humor të mirë. Pra ne shpesh herë gjërat i spostojmë në varësi të humorit të shefit apo të shefes. Ndaj dhe ne për këtë do të flasim sot. A është edhe gjinia ajo që na bën ta duam apo të mos e duam shefin apo shefen dhe kush janë ata që kanë aftësi më të mira menaxhuese? Me siguri mundja do ta shkojmë një herë te meshkujt sepse ashtu thuhet dhe sipas sondazheve të tilla janë, por edhe vetë shef, vajzat, femrat duan të kenë shef dhe jo shefe, ndoshta sepse është dhe kjo lufta gjinore, shumë shpesh e pranishme. Kam dy të ftuar në studio, po e nis prezantimin me Rind Beko, drejtori i përgjithshëm i objekteve publike. Mirëse erdhe. Të thrasin shef? Në varësi të njerëzve, moshave, karaktereve, por që është pjesë e lojës. E lojës. Por nuk është hyrin vetë. Si ndihesh kur thon po shefi mirëmëngjes ose shefi do ta nis atë emailin që më kishe kërkuar? Le të themi që nuk është etike edhe të flasësh vetëm me emra. Për shembull, në punën time unë inxhinieri them inxhinier, arkitekti them arkitekt, drejtori tim të varësisë them drejtor. Dhe kjo fillimi pyetjes suaj futet pak edhe në komunikimin e përditshëm. Dhe teksa fillon dhe punon dhe bëhet përditshmëri, për njëri cili vjen nga jashtë është shumë mirë që këta njerëz nuk flasin me emër, sepse ne nuk jemi duke luajtur një lojë kalçeto. Po jemi në punë, në institucion, edhe le të themi që hierarkia edhe në komunikim duhet të respektohet. Një element shumë i rëndësishëm i cili bën të mendosh që je brenda një kuadri të caktuar institucional dhe jo në një kafe. Okej. Okay. Ju prezantoj Martinisa Ozaj, moderatore, administratore gjithashtu e Olsi Hair System prej shumë kohësh, që do të thotë nuk e di nëse këtë të ndjerit shefe apo të të thirurit shefe e ke pjesë të rutinës tani dhe s'të bënë përshtypje. Mirë se erdhe njëherë. Mirë se u gjeta. Edhe një vit i mbar. Gjithashtu, faleminderit shumë. Në fakt mua nuk më pëlqen që të më thrasin shefe, edhe pse shumë e bëjnë këtë gjë në kompani. Por vetëm në arsye sepse e para njëherë mosha ime është shumë më e vogël se personave të cilët unë kam në punë. Edhe nuk e shikoj shumë etike këtë pjesë dhe gjithmonë ja kam kërkuar të lutem në emër. Ndoshta edhe duke qenë një kompani private, është shumë më komode që ti të krijosh këtë lloj afrimiteti ndryshe nga një institucion privat, shtetror, sepse okay, edhe kur kam qenë në shtet, mund ta kem pasur edhe këtë pozicion, por gjithmonë nuk e kam dashur vetëm për këtë arsye, sepse mosha ime ka qenë shumë e vogël krahasht personit që kisha vartës. Varet dita dhe humori ynë nga ajo e shefit apo shefes, pra nëse... Gati jam. Se kjo është pika shumë interesante, sepse të gjithë na ndodha, po jo, ta shohim që kaloi eci rënd për plasi derën, po bosi që nga sot. Një drejtues profesionist vendos një lloj vije lineare në sjelljen e tij në punë, edhe emocionet e ti personale nuk i transmeton kur... Kështu duhet tjetë, kështu është idealja, por në fakt... Nuk i transmeton kur në atë që ka ndodhë në vëndin e punës. Jeta është ndarë në disa stacionet e disa etapa. Puna është një për tyre, por shumë rëndësishme. Familia është një për tyre, por shumë rëndësishme. Shoqëria, aktivitetet jashtë saj. Dhe nëse fillon dhe bërë një salat frutash, jetën tënde, ku ti emocionet e familjes i transmeton në punë, nervat e punës i transmeton në shoqëri, sikletet në shoqëri i transmeton në familje, bëhet një lloj jete jo shumë e përshtatshme. Kështu që unë kam zgjedhur që kur vesh atë tisin dhe kostumin në thojzat punës, futem punë me humorin që më kërkon puna, dhe kur futem shtëpi dhe heq kostumin e punës, futem në ambientin e shtëpisë dhe heq atë punës, sepse përndryshe fillon dhe bën rrëmuj edhe njerëz i cilët bashketojnë me ty, të cilët, si që ju thatë me drejtë, kur futesh në zyrë, thonë, kujdesesh me nerva shefi, po kur të thesh familje, kujdesesh me nerva e rindi. Do e ishtë një me nerva, kështu që bëhet e pashmangshme kjo punë. Dhe është, do përgatitje shumë, do shumë durim dhe do shumë kujdes që të fillosh dhe të fitosh të lloj
aftësie për të sjellë siç duhet dhe jo siç ti realisht je brenda vetes, por është e vetmja formë që ta kesh rrugën e gjatë dhe të jetosh lumtur me njerëzit si në familje dhe të jetosh korrekt me njerëzit në punë. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë për vete them se jam në hapat mirë dhe nuk e trashëgoj fare atë çka un kam gjatë ditës. Tani gjithë ditën me shit, ç't bëjmë, të shkojmë në punë edhe të reklamojmë humorin ton grit e errët nga shiu, teksa un kam për detyrë që kur bie shit rregulloj punën në qytet, sigurisht që nuk ma lejo. Ju jeni shumë gjallë në ditë. Kështu që kur bie shit do të qenë akoma shumë energjik që atë ku çdon qyteti në një shkarje dheu apo në një bllokim rruge, të performosh dhe të çlirosh qytetin, jo thuash shiu po bie, rruga është bllokuar se shkallë dhe, po unë jam i mërzitur nga shiu dhe nuk performoj dot, dhe si pasoj edhe stafi im janë të mërzitur nga frika se mos unë do të rregojmë jo i but apo jo normal me ata në komunikim, edhe të bllokojmë gjithë situatën. Kështu që duhet të qenë komplet të kundërta. Ju në fakt tani me këtë krahasimin e shiu që na bëre na binte. Artemisa, jo gjithmonë është kaq e thjeshtë, sepse okay, pra? E thana me të bërën, kam përshtypjen që domethënë idealja kështu do të ishte, që idealja po, por jemi njerëz vunditës dhe emocioni të merr, ti mund të vish edhe nga puna dhe ta transmetosh në familje, sepse un po flas për vete, okay, un kam një biznes familjar ku normalisht ne qëndrojmë 8 orë bashkërisht në punë dhe pastaj shkojmë në shtëpi, që jemi prapë të dy. Kështu që normalisht ndodh që ato të punës i çojmë edhe në shtëpi. Mos e kam të lloj gjë. Ndodh, domethënë ndodh. Un them që ndodh. Jo, mund të ndodhi dhe për efekt të personit me cilën ti punon. Pra ti futesh në punë dhe vend se të shikosh disa njerëz që gjithë secili është duke bërë punën e vet, po i ket një ca njerëz që ti futesh në punë dhe i shef gjithë me telefon. Tani normal që çfarë bën ti? Ja, okay, ndalojmë këto. Se ndoshta shumë prej tyre janë duke të ndjekur edhe din ato çfarë mund të thonë sa bukur foli tani. Jo, un flas ashtu se ç'është realitet. Ti je në punë, është orar pune, mund të ketë klient, njerëz që telefonata që bien, porosi që nuk janë bërë, gjëra që nuk shkojnë, ndërkohë ku thash duke parë një fustan që duke parë aty te Instagrami veti sa. Në atë moment e pa diskutim nuk reagoj, shkoj shumë afër i them të lutem, ha, dhe pasi kanë klientja pastaj nuk përmbahem dot fare. Do me thënë, nuk e kontrolloj dot veten, për arsye sepse ata njerëzit që vinë aty, vinë për ne. Për të marrë një shërbim. Dhe në momentin që unë nuk i jap atë shërbimin, asaj da ju kënë të klienti tjetë, të konkurenti im, të tjetë. Kështu që të thash, jemi dy sektor shumë të ndryshëm, dhe po flasim për dy gjëra krejtë të ndryshme në pamje duke njësoj, po në të vërtet, marrin komplet rrjeta të ndryshme në vendet ku ne. Do me thënë, ne me këtë duhet të besojmë atë që na thuhet shpesh që privati të merr shpirtin dhe në shtet je rehat. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet dhe më lejoni të them vetëm një shembull i cili përmbledh të dyja pyetjet. Dhe pyetjen tuaj të parë dhe të dytën. Historia e jetës më çoi në një moment dhe më përplasi me një fenomen që nuk ndodh shpesh. Unë isha në krye të emergjencave civile kur janë 12 të tmerrshëm. Dhe që sigurisht është shkruar thellë memorien time dhe gjatë gjithë jetës do kam ç'të them për të sepse zotroi historinë e vetes në këtë rast. Edhe imagjinoj tani po përmbledh të dyja pyetjet. Imagjinoni pak tani ato çka ti vuajën në ditën e punës kur njerëzit kërkonin çadër, ushqim, batanie, kontenier, pallati pa banueshëm, ta transmetojnë në shtëpi, po ky është një proces i cili zgjati një vit dhe do vazhdoj të zgjas derisa procesi i rindërtimit të mbyllet. Kështu që këto janë disa lloj punësh të cilat nuk ta japin dot luksin që ti të transmetosh për ditën në shtëpi atë çka ti ke në vend të punës, sepse nuk është një ditë, është një vit. Domethënë procesi i ndërtimit ka kaluar një vit rrumbullak dhe do vazhdoj akoma me ndërtimin e pallateve dhe të gjithë projekteve të tjera të cilat janë duke u zhvilluar. Për një vit, a mund të shkosh për ditë i mërzitur në shtëpi? Jo, e bën të pa mundur, do të thotë, nuk po flasim për ditën e mërzitur. Ka... Po në ditët e para, për shembull, ti dhe ishe teksa po më thoni të më thuaj tani që nuk punoj në shtet. Ka rënë internet. Në ja, nuk e di se gjë. Të çfarë do thuash? Unë jam pushtet në punoj. Jo, jo, po është donim pak më kom. Teksa gjithë njerëzit kanë sy nga shteti? Atëherë unë kam punuar. Punë me orar pa orar, me çtu me diel. Është pak më komode, me thënë të drejtën. Është pak më komode ti. Jesh ditori emergjenca dhe nuk është komode fare. Nuk po flasim, e varet nga pozicioni, varet nga funksionin që ke pasur. Por ti në shtet, për shkakun ke mundësi dhe ta ndash atë kohën tënde, ke për të bërë 5 punë dhe ti mund t'i ndash me orë caktuar. Ndërsa në privat nuk e bën dot këtë gjë, sepse ai tjetri ikën te konkurrenti dhe ti duhet bësh të famundur që ta kapësh atë. Ikën lekët kompania, për mua, ikën lekët për klientin, për personin që punon. Në rastin tonë nuk shka që të ishtë. Sepse teksa juve ikën klientin, na ikët e jetë atje, na të betejë.
Në rregull, nuk po flasim për Beteo, por çka ka një nga. Pun ka sikletë veta, çdo punë ka veta. Kur jeni një sektor privat, të cilun e qëllon që e njohë dhe merrem në një farë mënyre, ke klientin i cili ka gjithmonë të drejtë. Normal. Në anën tjetër ke komunitetin. Në anën tjetër ke komunitetin që është me 1 milion banorë që dhe i ka gjithmonë të drejtë. Domethënë në të dyja rastet ke një lloj balance shumë të rëndësishme të mbajtur. A shefi ka gjithmonë të drejtë? Shefi ka gjithmonë të drejtë kur ka të drejtë. Kur ka të drejtë ka gjithmonë të drejtë. Po kur s'ka të drejtë? Kur nuk ka të drejtë është shumë e rëndësishme se si e transmeton mendimin tënd për të kuptuar nëse je duke u marrë vesh apo jo. Me të drejtë kolegja tha, kur jam me klientin, m'ia the me Terezi që telefoni. Kur jam klienti, kërce Dajaku, tha. Me çu filozofikisht kolegja ime panelit. E njëta që është dhe me shefin. Me shefin ke nevojë. Me shefin ke nevojë të komunikosh, të sqarosh sepse ajo që ndodh në punë, Alila është që pyetja shefi ka gjithmonë drejt ose nuk ka të drejtë, prap ka një kleçk brenda. Qëllon që në shumicën e rasteve vërtet është diku në mes. Dhe ai nisur nga pozicioni i tij presion që mund të ketë ka drejt, unë nisur nga kuadri ligjor i cili më pengon për të bërë një gjë kam të drejtë, teksa ne po diskutojmë këtu, është shkruar dash pa dashur një debat ku privati është ndryshe, se punon më shumë, por në shtet është akoma më ndryshe, se teksa njerëzit thonë që me rrogën ti punon ku ke një emergjencë më shumë se sa privat. E vërtetë është diku në mes. Është këtu. Ku ndahet këto jashtëqëndrime? Gjithë secili në të veten ka të drejtë. Në eksperiencat e punës që ke patur deri më tani, të ka qelluar të kesh më shumë shefe apo shef mbi kokë? Pra, përpara se të kishit kompaninë tuaj private. Shef. Me shefe ka ndodhë në njëherë, qovë dhe për periudhë të shkurëtër? Ja, në televizion shumë vite më përpara, po ka qenë një periudhë dyja vore, nuk e përbalova do të fare. Që nuk i thesh, ma? Nuk e përbalova do të fare. Edhe, ja, do me thënë, erdi pika që o unë o ajo, të dyja bashkë nuk rrim do të dhe kjo gjëja. Si shpjegohet që ndodhë këshu përgjistisht me femra. Unë nuk flasëm të them debat, sepse duhet jemë shumë i kujdesë shumë të kësa fja. Ja, ndoshta, femra duke pasur të njëtë ngjini, duan që gjithë se cilat tjetë ajo e para. Se mund. Se me shkujt më tek, anë këta ambicin. Jo, shiko, e kanë ambicin, por ju duke pasur një femër për balë, e keni pak më të zbutur për ta treguar këtë gjënë, me ndoj unë. Ndërsa kur janë dy femëra, janë gjithë më në këshu kokë në kokë, do më thënë me njëra tjetërë, ndërri kusht të triumfoj. Unë personalisht kam pasur marrëdhënie shumë të mira me shefin tim në periudhën që kam pas punuar në pushteti, dhe kam qenë gjithmonë ai personi që nëse unë shikoja një gjë që nuk shkonte, nuk jam thoja gjithmonë në sytë të gjithë kolektivit apo këtë. E kekte, kekte, që nuk e thasin në sytë. E gjeja, një moment, ulesha dhe i thoja t'i gjohë. Këtë gjënë, unë mendoj që ti nuk e ke mirë. Me ty duhet të kuptojmë kujdes kur je vetëm. Po. Në gjithmonë në shëqëruar. Ja, ja, exakt. Nëse unë gjithmonë isha personi i tretë, po themi në një tavolinë që shifja, ndryshe kur ti je shef dhe ke dhe një 10 të tjerë, që ti debaton dhe diskuton. Kur je një person i tretë, i cili e shikon gjë nga lartë, kam përshtypjen që ti e shikon situatën qik më qartë dhe më pasër se sa kur përfshirët në një debat. Të fakt nuk shumë e mendoj. Dhe në momentin që unë e shikoja situatën nga lartë, shkoja dhe ja thëja dy gjo. Unë mendoj që dherë në këtë pik, kjo gjë e shkon. Në këtë pikun tjetër, kishte të drejtë dhe pse ti nuk doje t'i jepte të drejtë. Pastaj e gjykon, apo nuk e gjykon, personi që unë ja them, është zgjedhja e ti ta marrë apo mos ta marrë për bazë atë që unë i them. Por gjithmonë jo në ambiente të përgjithshme, jo, sepse është ajo që ti the, mënyrën se si më transmeton. Është shumë e rëndësishme kjo. Dhe kjo futet mënyra se si e transmeton këtë gjë. Delikatesa e shkruajtjes si një email. Po, ke patur ndonjëherë shefe? Do me thënë qovë dhe eksperienta të shkurtra, por që të shdashur që ato orientimet e punës të ditës ti merje nga një grua, nga një femër, nga një vajzë? Që kur kam filluar jetën time pas daljes nga bangat e universitetit, një gjë kam kuptuar në jetë që do kesh gjithmonë shef mbi kokë. Ti mund të jesh shefi disa tjerëve dhe jeta është e rrethuar nga hierarkia e cila në punë është shumë e rëndësishme. Si fillim, duhet kuptosh të thelbë, para se ti futesh diskutimi gjinor të grave apo të burrave. Unë në jetë kam pasur gjithmonë burra shefa, por kam pasur zëndës shefe gjithmonë gra. Nuk do të them femra, po përdor këtë konceptin tjetër. Okej, që të jemi vajza dhe gra që të jemi kështu korrekt deri në sekondën e fundit. Absolutisht. Dhe ajo që ka kuptuar gjatë kësaj periudhës si me të eksperiencës në punë, ka qenë që me burrat ti ndërton një lloj marrëdhënie
normale, varësie, institucionale, hierarkie me të cilën ecën, kurse me gratë ke dy momente. Momenti kur s'ja gjen telat dhe do të pije zeza deri në 12 natës, dhe do rishë në punë për një presje të shkresës, dhe kur ja gjen telat që ti shkon shumë mirë, puna ecën dhe ka akoma më shumë dinamik dhe qefër të punuar e tjerë tjerë. Këtë kam kuptuar unë, ndoshta unë kam gabim, por nëse fillon dhe gjen atë gjuhën e përbashkët, ecën është pjesë supersonike. Funksionon njësoj edhe me burrat, nëse gjen gjuhën e përbashkët, sepse ashtu sikur se ndodh me femrat, edhe me meshkujt kam përshtypjen që nëse i gjen telat, nëse nuk ka as eksperiencë personale, kështu që duhet të flas. Edhe unë përshtypje personale kisha. Sepse si temë diskutimi shumë delikate. Është pak delikate. Dhe prandaj na ke thirrur sot këtu. Absolutisht. Është shumë delikate sepse teksa flet dhe teksa dikush shikon, edhe ai që mund ta kesh vartës, ai që mund ta kesh shef, është gjithë vesh për të thënë për të parë çfarë do thuhet tash në këtë rast. Ne nuk duhet të mendojmë që sepse në qëllon që në të paktën në zanatin tonë ne dalim dhe themi gjëra shumë ftohta, të cilat nuk janë personale. Kemi bërë rrugë, kemi bërë llaç, tulla, asfalt, gjëra të cilat shkojnë për te mendimin tonë personal dhe është puna e një grupi njerëzish të cilën ti e flet dhe e reklamon në mënyrë se si ti di ta bësh. Dhe në këto debate ke sa letra me vete, faktet, oponenti yt ka kundër faktet dhe ti bën atë diskutimin e zakonshëm dhe del nga debati që të gjithë të thon fitove ti debatin, edhe ti tjetri thon fitove ti. Kjo është historia. Këtu është një temë që jemi pa letra. Po pa letra edhe filozofikisht dhe realisht, dhe është gjitha një përjetim personal, të cilin qëllon që në ditët tona të përditshme nuk e themi. Dhe po e themi publikisht në televizion, në është që diqme. Ndaj, themi asaj që të jemi të kujdesun, që farë themi. Pra, ndaj, jemi shumë kujdesun. Suhet që me shefet femra, nëse janë njës ditën me një busqeshje, me një fjali sa e mirje bërë sot, apo të cilë një kafe, ja ke gjetur telat. Nëse po flasim për eksperiencë personale, nuk funksionoj ashtu. Tentuam, do më thënë. Kanë tentuar, por nuk funksionoj ashtu. Ja, për mua në fund të ditës e rëndësishme është që të bëhet ajo puna shumë e mirë, edhe nëse mua nuk më thotë që e bërë shumë e mirë, apo nuk e bërë shumë e mirë, nuk më intereson fare kjo gjëja. Rëndësishme është që ajo gjëja që është për të bërë të bëhet, kaq, në të gjithë punërat e mia që kam qenë. Krijohet marrëdhënie shoqërore dhe personale me stafin kur je në këtë lloj niveli? Po. Po. Unë po. Do me thënë, jam munduar që stafin tim, duke qënë se ka mbi 10 vjetë që punon me ne, ta kemi dhe ta të krijojmë më shumë se, po themi, ambienti punës, edhe për teja sajtë. Do me thënë, është risku të i kalohen mardhënjet dhe ndoshta të qaloj puna më pas duke krijuar raporte personale? Jo, mendoj që kjo është me persona. Do me thënë, varet nga personit cilën ti ke përbalë. Nëse ti e shikon që personit që ke përbalë, në momentin e parë që ti jep më shumë, a i ta merë për dopsi, atëre stopoje dhe largoje aty ku duhet larguar. Ndërsa në momentin e parë që personit që ti ke përbalë e vlerëson shumë këtë gjënë dhe nuk e kalon cakun e ti, atëre është perfekt, është okej, nuk kam asnjë lloj problemi për ta krijuar këtë marrëdhënie. Na kuptoj. Pra gjithmonë duke patur një analizë dhe një filter për të ditur deri kush ka kufirin. Domethënë ti e lëshon atë perin dhe ti shikon që okej, mban, mund ta lëshoj edhe më shumë, por në momentin që ti e shikon që nuk mban, atëre të rriqe dhe lëra aty ku ishte se ishte mirë. Kjo është betejë. Ti me tela këtë nisa me pinj. Kjo është betejë. Domethënë është shumë delikate. Pra dëshira është që njerëzit të pish dhe një kafe, ta hash dhe një drekë, të bësh dhe një udhtim, por pastaj është ajo. Tu është delikate çdo fjalë që themi këtu, sqaruam ne për të punë. Por ti qenit menaxher i burimeve njerëzore. Aha. Kur ti drejton një skuadër, ti qenit lider, të bën që të futesh në këtë marrëdhënie, dashur pa dashur. Sepse nëse dikujt nga stafi yt i ka ardhur një fëmijë në jetë, ti do futesh në një lloj konteksti personal. Dikujt tjetër i është ndarë një familjar nga jeta, ti do futesh sërish në një kontekst personal. Unë kam një, do të thënë, mirë është që punojësi apo skuadra jote kur mos e kuptoj atë ka përlarë ty personalisht apo jo. Do më thënë, mos e jip vetën. Do më thënë, është një thënje kripa me karar një gjellë, është një thënje kjo, po është tjetër thënje kjo, gjellës sa më pak kripë. Është tjetër gjë kjo komplet. Do më thënë, unë përpiqem që gjellës në këtë rast sa më pak kripë. T'jem korekt në marrëdhënie pune dhe kur janë këto elementet personale të rëndësishme, t'jem i pranishëm,
por nuk i kam bërë askujt një çarçaf mesazh për vitin e ri që ta gëzoni e shëndetë mbarësi, por ata që më shkruani mua personalisht, unë ju kthesha personalisht. Po, kështu pra, shefi duhet të shkruash të parë, se ndryshe do diesh keq, jo, pra, jo. Se punojnë si që... Jo, jo, nuk e kam problem që ti shkruaj, por këto çarçafet e zakonshme nuk i bëj. Okay. I formal, do më thamë. Sepse kripa do pak. Në çdo lloj dietologu që shkon, thotë duhet të ushqesh me pak kripë dashur. Dhe kjo histori do e do kripën se nuk mund të jesh dhe akull komplet. Nuk mund të jesh akull sepse në shumicën e rasteve ty të duhet që të mbash punojësit për te orar zyrtar punës. Në disa raste ty të duhet të nxjesh punojësit të shtundjen punë. Dhe në thonjza, ti e ke një borxh të vogël. Dhe këtë borxh e shlyen me kripën sa më pak në gjell. Jo me karar, se me karar është prapë shumë. Po pak. Dhe kur ti e merr vesh që ti do ikësh nga kjo detyrë, atë një javë të fundit ti bëhesh shok dhe kur ti ikën ngjeresh një histori në atë sektor që thonë as sa mirë ishte me atë, sa mirë punuam, edhe shpirtin ai mori dhe rezultatet dhan, po dhe u bëm shok e miq. Po kur ikën ashtu ndodh. Po po, javën e fundit, javën e fundit, kështu e kam. Kam një pyetje shumë delikate. Si gjithmonë. Keni shkarkuar nga puna ndokënd deri më tani? Pa. Por e kam shkarkuar shumë bukur, pastër pa gabime, që do të thotë. Një debat në një ambient që ne kam menaxhuar për 2 vjet e gjysë. Ishte vetëm ambient femrash. Ishin 15 femra që punonin. Mendo tani 15 femra në një vend. Me. Nuk e kam provuar deri tani. Dhe njëra merrte dhe tregonte variantin e vet në telefon, unë nuk isha fare në Shqipëri, dhe tjetra merrte dhe tregonte variantin e vet në telefon. Dhe zgjidhja disi ishte: mos më merrni fare mua, uluni të dyja, kush ka faj nëse mos vim punë. Dhe njëra sërbi. Dhe nuk e erdi. Ishte shumë e thjesht, Anila. Se do e të lodhe shati atë. Nuk e kam si zakon. Mundet mos përgjigjesh, nuk ka gjë. Do të përgjigjem duke mos të përgjigjur. Nuk e kam si zakon dhe si qasje personale që të knaqem duke hesh njerëz nga puna dhe duke i dhënë mesazh të tjerë. Jo, absolutisht, nuk e thash për kënaqësi. Absolutisht, kjo pastaj është keqdashje. Po, e tham në një ambient. Nuk e përdor hesh nga puna si instrument për të qenë një sukses në drejtim. Të marrësh masa, të marrësh masa. Kur jemi njerëz të gjithëve na do të gabojmë. Nëse dikush ta bën realisht për borxh. Një, po themi në ambient punë, ti thua do të bësh këtë gjë, ai nuk e bën. Ndryshe nuk je një administrator i mirë, apo një drejtori i mirë nëse nuk arrin të kuptosh se çfarë. Është tjetër histori ku dikush nuk i binde të urdhit. Ah, pra. Dhe është tjetër histori të sqarosh qasjen tënde. Duhet të jem sërish shumë i kujdesshëm me këtë diskutim, sepse në institucionet shtetërore futen disa elemente të tjera, të cilat nuk kanë të bëjnë vetë performancën, po kanë të bëjnë në shtë... Shumë drejtë. Janë institucionet, ka raste janë me influenca dhe me presione, ndryshojnë partije, ndryshojnë histori, Shqipëria njëftë të mabet tani, që mos flasim për, por unë, si individ, qasë personale, heqin nga puna, si formë, për të drejtuar një skuadrë, nuk e kam dhe nuk e kam bërë, si qasje. E kuptoj. Kjo është përgjigje. Ne e kuptoj. Qa tha? Kishte e nuk tha asgjë. Nuk u përgjigja. Nuk tha asgjë. Por u tregova me shumë edukat. Do me thënë, të jesh në krye të një grupit caktuar njerëzish, nuk do të thotë që do t'jesh përjetësisht. Pra të gjithve do të nëndodhë të jemi lartë dhe të jemi sërish poshtë, apo të drejtohemi nga njerëz të tjerë. Nëse do të duhej të punsoheshe në një vend të caktuar, do preferoje të udhëhiqeshe nga një mashkull apo nga një femër? Nga një mashkull. Pse? Të thash, ndoshta nga që është edhe kjo, femra dhe mashkulli merren shumë mirë vesh me njëri tjetrin se sa dy femra bashkë. Arsyeja, ta thash dhe pak më përpara, ndoshta nga që një femër kërkon gjithmonë që tjetë ajo. Unë, për shumull, qëfar kam pasun probleme në gjatë periudës time në 2-3 vënde që mund të kem shkuar. Kur shofë një vajzë bukurane, Anila, e kanë shumë problem një femër që mund tjetë pak, më pak bukurane. E kuptoj. Dhe kjo është shumë problem për atë persone, dhe ajo do gjithë gjithmonë format më të këshia, që ty të tulli edhe atë punën që ti mund të bërë shumë mirë, vetëm thjesht pse ti mund të jesh pak më bukurane se ajo. Ndërsa një mashkull nuk e përjeton këtë gjë. Përkundrazi. Ska pse. Ose në ndonjë. Është më entuziast. Prandaj tash përkundrazi. Kështu që unë them që do të isha shumë më mirë nëse do kisha një mashkull për shef se sa një femër. Por ama, në logjikën tënde aftësitë për të drejtuar apo për të menaxhuar janë të barabarta? Jo, unë them që i ka një femër. I ka një femër.
Por shumë arsye. Do të thonë të donë të drejtojnë nga një mashkull, por ama femra drejtojnë më mirë. Atëherë tipike. Po të kapësh. Debat botëror këtu, nuk është debat. Po të kapësh, domethënë shumë pika, duke filluar që të arsimi, femrat kanë më shumë tendenca për të arsimuar. Ke më shumë femra me doktoraturë, me PhD, në sot që flasim se sa meshkuj kanë ato tendencën më shumë. Komunikimi është shumë më i mirë, po flas edhe më shumë. Femrat, meshkujt janë më, shikon se strikt është. Tha që tha, asi gjithë sta në funditës. Kërsa neve jemi në qikë më elastike, më elastike, më komunikuse. Do më thënë, unë mendoj që ka më shumë komponent për të drejtuar mirë. Si e kam zgjidhur në kompaninë time? Shefi është Olci, ama unë jam Qafa. Do më thënë, unë rrotulloj kokën, ama shefi është Olci. Do më thënë, unë dhe nëse dikush më merr leje dhe më thotë Artemis, mund ta bëj këtë gjë, unë i them, lart, nuk di gjë. Sa do që unë, do më thënë, e kam aksesin për t'ja dhenë, edhe lejen, apo edhe qëfar do dhe gjëti. Do më thënë, e kam zhidhur në të loj forme, dhe them që është shumë mirë. Do të doja të drejtojsh nga njëri që motivon pavarësisht gjinisë, sepse motivacioni vende punës është shumë rëndësishëm. Mënyra se si të frymëzon drejtusi, mënyra se si ai rekruton burimet e tjera njërzore, sepse në vendin e punës konflikti është një element shumë i rëndësishëm. Dhe teksa unë them konflikti se cili nga ju gazetari, kolegu i panelit, kameramani, operatori me ndonjë konflikte që kanë në vendin e punës me njëri tjetëri, sepse është natyrale. Mënyra se si ai menaxhon këto konflikte, konfliktet menaxhohen duke i shuar, duke i spostuar, duke i vënë zjarrin derisa të ndodha ai procesi që na tha njëra nga ju të dyja nëse mos vinë në punë, domethënë ka strategji për menaxhimin e konfliktit dhe ka shkencë në këtë lloj sporti. Doja të kisha mbi kokë një njeri i cili tregon kujdes si lider për karrierën e secilit. Është shumë e rëndësishme që njerëzit të shikosh si individ pavarësisht sa ata bëjnë punë në grup. Askush nga grupi këtu nuk e ka kartën e bankës në cilën merr rrogën në grup, e ka individuale. Dhe puna në grup është një instrument që të bën të dihesh mirë individualisht, teksa ju jeni të gjithë bashkë. Por ka raste që karriera është edhe një çik, si çdo temë është delikate dhe duhet të jetë shumë kujdesshëm. Duhet të ketë nuhatjen për të gjetur talente të reja. Këto janë elementet që mua më bëjnë që të punoj mirë me një shef apo shefe. Jemi keq me kohën, po kam dhe një pyetje të fundit. Si gjithmonë, në 32 deri në 30, po ç'a të bëj? Kam një pyetje se jam shumë kurioze. Çfarë ndodh kur ndonjë nga punojësit vjen për të sjellë një thashë them? Se ka shefa që i duan shumë të pjesën e thashë themeve që i sjellin. Edi, unë nuk e perceptoj dot fare. Unë shikoj vetë. Unë shikoj çdo gjë vetë. Nuk fare. Nuk e ke ushqyer të blesh për. Nuk duhet ta dëgjoj. Edhe nëse ka ndodhur realisht, nuk duhet ta dëgjoj. Nëse unë e shikoj të arsyeshme për ta parë vetë këtë gjë, e shikoj. Sa mirë. Nuk thashë themi sot është bërë teknologjik dhe ka dy gjuhë, screenshot dhe forward. Do të thënë njerëzit çfarë shkruajnë e çojnë lart e poshtë dhe do të thënë mos shkruani mesazhe, tentoj të mbaj me telefon, që mos mbaj. Tentoj të mbaj një distancë higjienike nga thashëthemi teknologjik i cili të merr qaf dhe të prish realisht ditën e punës, edhe duke prishur ditën e punës performancën tënde ditore dhe duke prishur performancën tënde ditore, performancën e skuadrës, edhe gjithë historitë tjetër. Në këtë periudhë që thashë themi është bërë teknologjik si çdo gjë tjetër, tregojmë shumë i kujdesshëm dhe i përmbajtur. Mirë, po tha vetëm nga thashë themi teknologjik. Për të tjerat nuk futem, nuk. Nëse i themi fillimit të bisedës tek e tek, ball për ball, pa pranimin e tjerë me ndryshim. Pa pranimin e gazetarëve. Prandaj. Ishte kënaqësi shumë t'ju kisha këtu erit nëse qëndrojmë. Po bie shumë shi. Po bie shi. Nëse nuk jam në kryet e emergjencave, kështu që personi që më ka zmëcuar është tani në teren, jam i qetë. Ishte kënaqësi t'ju kisha në studio. Faleminderit shumë që ishit me mua. Realisht koha nuk u ndje fare dhe ishte bisedë shumë e këndshme. Suksese në punën tuaj, kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi publicitet, kthehemi shumë shpejt sërish live.